Ndër intervenimet e shumta që kryhen në këtë klinik, është edhe largimi i tumoreve të ndryshëm. Po, derisa ne po flasim, shikuesit po kanë mundësi me i pa dhe pamjet e një pacienti që e keni pasur në klinikë gjatë kësa jave për largimin e një tumori në shpinë, nëse zgaboj, nëse se thash keq. A na tregon si ka qenë rasti i ti? Ai pacient në fakt është njëri ndër shumë pacientë cilë po. I trajtojmë çdo ditë, i kishte një tumor i cili ka etiologjin nga veshka e majt dhe depërton përmes murit të abdomenit në hapsirën e jashtme dhe kishte duke dikur rreth 300-400 gram pasi që pacienti nga frika nuk ishte trajtuar deri tani dhe kishte vendosë për klinikën tonë ne trajtum dje me gjitha kushtet kirurgjike dhe brenda ditës pas dite ka shkuar në shtëpi dhe sot e vizitova prapë që në gjene shumë të mjeshtë në cole dhe kështu që anestezion e shkruin operacionin anestezion të përgjishim, pesërisht përgjishim.